Mirë, tani do të ndjekim një material shumë interesant. Marcela Qerreti, gazetarja e 7+5, e cila edhe vetë këtë muaj ka agjëruar, ka zgjedhur të shkojë në një familje për të ndjekur nga afër pikërisht iftarin. Është një darkë e shtruar së bashku me anëtarët e një familje ku për të na treguar vlerat ajo ka zgjedhur që vetë të trokasi në derën e një shtëpie. E ndjekim, jeni kur është? E ndjekim së bashku. Mirëmëngjes të dashur teleshikues, ditën e sotme do flasim për muajin Ramazan, një muaj shumë i shenjtë për të gjithë besimtarët musliman dhe sipas besimit islam, dyja gëzimet më të mëdha për një besimtar. Në këtë botë është momenti kur hap iftarin dhe në botën tjetër kur takohet me Zotin. Por më shumë për këtë pjesë dhe për këtë muaj kaq të begat, ne kemi të ftuar Migena Janin, që është një mësuese dhe ka hapur dyert e saj për ne. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit juve. Unë doja ta nisja intervistën se çfarë do të thotë muaji Ramazan dhe çfarë vlere ka ky muaj për të gjithë besimtarët e musliman. Në fakt vetëm po të marrim fjalën Ramazan, nga arabisht vjen nga Ramida, që do të thotë një nxehtë përvëlues dhe kanë atë kuptimin që këtë muaj është aq i bekat sa të gjithë gjunahet, mëkatet tona mund të falen. Por njëkohësisht muaji Ramazani sinifikohet si mbreti i 12 muajve. Është muaj mëshirës, është muaj thotë ku portat e mëshirës janë të hapura. Dhe shpikërisht ai muaj në të cilën ne duhet të solidarizohemi sa më shumë me njëri tjetrin. Është muaj i paqes dhe i begatisë dhe i mirësisë. Është një muaj që për besimtarët është shumë i shenjtë, sepse në këtë muaj zbriti edhe Kurani dhe pikërisht në të ndodhet dhe në natë që është shumë e rëndësishme, që është pikërisht nata e Kadrit, që ndryshe një jetë si më mirë se një muaj. Prandaj është mirë që këtë muaj ne çfarë të bëjmë, të dëgjojmë shpirtin ton, të ushqejmë shpirtin ton dhe pikërisht duke ushqyer dhe dëgjuar atë mund të arrijmë paqen dhe lumturinë që ne kërkojmë. Por kur themi që agjërojmë, ku konsiston i gjithë agjërimet dhe cilat janë ndoshta veprimet që duhet të bëni ose adhurimet që ju keni? Po, në këtë muaj agjërimi fillon me imsakun. Pra në imsak duhet kemi përfunduar. Çfarë do të thotë imsak? Është momenti kur fillon të zbardhë dita. Pra natën duhet ta kemi përfunduar. Dhe do thotë të rish pa ngrënë, pa pirë, pa kryer dhe marrëdhënie intime nga imsaku deri në akşam, që është me perëndimin e diellit. Duke pasur një qëllim të caktuar dhe qëllimi kryesor i besimtarëve musliman këtu është të fitojnë kënaqësinë e Allahut, kënaqësinë e Zotit. Domethënë është një rit i cili ne kemi obligim, kemi detyrim vetëm për të fituar kënaqësinë e krijuesit. Është mirë që përveçse stomakut të rrinë boshë, të rrinë pa ngrënë dhe pa pirë, më e rëndësishme është që të agjërojnë dhe të gjithë organet dhe shqisat tona. Që thotë do të jemi shumë të kujdesshëm me sjelljen tonë, çfarë dëgjojmë, çfarë flasim, si veprojmë. Dhe njëkohësisht në këtë muaj duhet të shtojmë sa më shumë adhurimet. Kur flasim për adhurimet, duhet të kemi kujdes me namazin. Të shtojmë sa më shumë namazet vullnetare, përveç pesë kohëve. Duhet të shtojmë patjetër dhe pjesën e lutjeve, të duave, dhe ajo që është më rëndësishme është edhe leximi i Kuranit, sepse pikërisht në këtë muaj zbriti dhe leximi i tij në këtë muaj shumë fishohen mirësitë, sa më shumë që ta lexojmë, aq më shumë mirësinë ne përfitojmë. Duhet të ndalesha tek njerëzit që nuk janë besimtarë, sa njohuri kanë ata për besimin islam dhe për muajin e agjërimit dhe sa mirë kuptues janë? Në fakt, unë me qënë se jam edhe mësuese që japë mësim në rastisë që të kemi dhe vajzat të krishtera, plus që më ka rastisur shpesh edhe me mikeshat kur flasim që thonë që kemi mikeshat të krishtera, po në fakt agjërojnë. Dhe më ka bërë shumë përshtypje si fakt. Normalisht edhe më parë, para se dhe unë të njëja me islamin, agjëronim thjesht e kishim si tradit. Më thënë, nuk i dinim shumë mirë përfitimet, por agjëronim si muaj. Dhe shikoj edhe nga ato që ka njohuri, por edhe nga ato që s'ka njohuri, sidomos në Shqipëri, në shumë për tolerancën ndërfetare, kështu që normalisht thon ka një mirëkuptim dhe një respekt të papar. Bile ka nga ato të cilët nuk agjërojnë vet ose nuk janë të besimit fetar, por shtrojnë iftare dhe për të tjerë, domethënë aftojnë dhe për iftare. Kështu që me të vërtetë ka një mirëkuptim. Cilat janë pyetjet më të shpeshta ose më kurioztare që ju bëjnë? Ato më kurioztare, wow, po si rrini pa ngrënë, pa pirë, ka gjatë, po është shumë vapë, po e mbani dot. Të thënë, u bën shumë përshtypje dhe nuk arrin ta kuptojnë atë qëllimin sublim që ne kemi. Sepse ndoshta për njerëzit që s'e kuptojnë siç duket, mund të bësh shumë përshtypje, çfarë përfiton ti duke ndjetur pa ngrënë dhe pa pirë. Nga që njerëzit jashtë ndoshta harrojnë edhe këtë pjesën dhe me të drejtë, sepse nuk kanë informacion që njeriu është i krijuar thotë në aspektin fizik edhe shpirtëror. Kështu që ushqimi i shpirtit pikërisht është besimi, sidomos agjërimi është ushqimi kryesor që edhe ego, nefsin tonë e frenon, por edhe shpirtin e ushqen. Kështu që njerëzve më shumë kjo u bën përshtypje, pse rrini pa ngrënë, pse rrini pa pirë dhe si rrini. Në fakt, muaj Ramazanit ka një bereqet, prandaj quhet muaj mëshirës. Sado që të jetë gjatë dita, sado që të jetë vap, përsëri ti arrin ta përballosh dhe s'u kupton as vetë se si, domethënë arrin nuk të pihet, nuk të hahet dhe me të vërtetë domethënë arrin deri në mbrëmje me një lehtësi.
mund të dalemi pak tek personat që agjërojnë. Për shembull, ju jeni shtatzën, ju më thatë që edhe gratë ose vajzat e kryshtera agjërojnë. Të gjithë personat mund të agjërojnë dhe pse nuk janë pjesë e fesë, ose besimtar musliman? Po. Normalisht kemi 5 shtyllat, shahadetin, i cili është deklarimi që Zoti është një dhe i vetëm, profeti Muhammed është rob dhe i dërguar i tij, si dhe njëkohësisht është namazi, i cili është në 5 kohë të caktuara dhe është një formë adhurimi ku shpreh falënderimin dhe mirënjohën krijuesit. Pastaj kemi dhe agjërimin, siç e përmendëm, që është obligim për besimtarët musliman vetëm në muajin e Ramazanit. Pra jo gjatë gjithë kohës, ka një kohë specifike. Dhe njëkohësisht është zekati, dhënia një pjesë materiale ti t'i japësh personave që kanë nevojë, dhe pastaj haxhi, që është vizita shtëpisë së shenjtë të Qabes, një herë në jetë të paktën nëse kena mundësi. Dhe vizita e shtëpisë së shenjtë që është haxhi, domethënë nëse kemi të paktën një herë në jetë mundësi. Normalisht besimtari musliman e kanë obligim, por duke ditur që feja islame është një fe në të cilën në qendër të universit diçka ka vendosur njeriu. Dhe Allahu Zoti e di njeriu pa dhe krijoi. Që do thotë, më thënë, i ka dhënë të disa lehtësira. Nuk don që t'ia vështirësoj jetën. Prandaj për pjesën e agjërimit, përveç besimtarëve musliman, dhe këtu mund të bëjmë disa selektime. Që do thotë, për shembull pleqt e vjetër, të cilët janë në një pleqëri të thellë, nuk kanë mundësi, lejohet që mos agjërojnë këtë muaj, por duhet japin një shumë të caktuar që quhet fidje. Pra bëj një pagesë për të ushqyer një të varfër për një ditë 30 ditë, po ta marrim 4000 sa e kishte bërë komuniteti tani 120000 lekë. Gratë shtat zona po ashtu. Thon normalisht mund të mos agjërojnë, sepse nëse agjërojnë mund të dëmtohet fëmia, gratë që kanë fëmijë përgjiri, persona të cilët janë të smurë me smundje kronike, persona të cilët mund të kenë një smundje tjetër, këto persona janë kanë në dëshirën e tyre, nëse kanë mundësi mund të agjërojnë, nëse s'kanë mundësi dhe mund të mos agjërojnë, nuk është problem. Ndërsa siç e theksova, të feve të tjera nuk e kanë obligim, por thjesht nga dëshira, ndoshta kanë dëgjuar dhe vetëm për atë dhe kanë nga ato që edhe e praktikojnë. Ka shumë persona që flasin dhe studios të ndryshëm për përfitimet që ka agjërimi në organizëm. Cilat janë disa prej tyre, nëse mund t'na njohësh? Po, në fakt kur po mendoja dhe kur po flisim dhe me nxënësit një ditë më bënte shumë përshtypje. Po ta marrim agjërimin përveç përfitimeve shëndetësore, siç e tha dhe ju, ka thotë dhe përfitime sociale dhe përfitime shpirtërore, që është ajo kryesore dhe qëllimi i parsor. Në aspektin shëndetësor, sidomos ditët e sotme, ju e keni dëgjuar që shumë dieta fasting hour që janë i përdorin dhe si dietë, ka të bëjë shumë me pjesën e detoksifikimit të trupit, me pjesën e rritjes e parandalon rritjen e sheqerit në gjak, me uljen e tensionit, nxit atë pjesën inflamatore, domethënë, me pjesën e veshkave, nxit pjesën e humbjes në pesh, për pjesën e gurve në veshkë, domethënë tretjen e tyre, plus që ka dhe jashtëzakonisht tani dhe shumë spitale në botë, të cilat dhe për kancerin kanë një dobi shumë të rëndësishme që e përdorin si kimioterapi. Dhe profeti Alayhis salam në fakt të gjitha këto dobi shëndetësore i kanë përmbledhur në një hadith, në të cilin thotë agjëroni që të gjeni shëndet. Prandaj një gjë dua ta theksoj. Në fakt, çdo gjë që ka urdhëruar Zoti, adhurimet, pra kur bëhet fjalë për namazin, agjërimin ose veprimet e tjera, të gjitha përveç së dobisë shpirtërore kanë me patjetër dobi shëndetësore edhe dobi sociale, sepse feja islame njihet ndryshe si feja universale, është feja në të cilën u përsos, domethënë feja e fundit, dhe pikërisht me këtë përsosje nuk kupton që çdo gjë, çdo pasull duhet të jetë në vendin e vet që të formohet ajo përsosmëria e saj. Unë nisa pak në fillim intervistën që gëzimi më i madh i besimtarit është iftari. Çfarë është iftari konkretisht dhe çfarë nën kupton gëzimi i madh? Cilat janë traditat që ju ndiqni për iftar? Iftari është momenti kur besimtari hap atë agjërimin, që do thotë gjithë ditën ka qenë pa ngrënë, pa pirë, dhe është momenti kur ai do haj, do e çelë atë iftarin. Është darkë, domethënë themi, ndoshta ushqimi i darkës. Iftari ka një rëndësi shumë të madhe. Ashtu siç e tha dhe ju në fillim, profeti Muhammed alayhis salam thotë për besimtarin ka dy gëzime kryesore. Një thotë është në këtë botë, momenti kur hap iftarin, dhe dy thotë është në botën tjetër, momenti kur takoj Allahun. Si dhe në një hadith tjetër të shenjtë thuhet që robrit më të dashur të Allahut janë ato persona të cilët nxitojnë në iftar.
dritar, pra në momentin sa të hapet, direkt të vazhdojnë të hanë, dhe ato thotë që evonojnë syfyrin. E kanë aspektin që deri në limitet të fundit mund të hamë, domethënë pjesën e syfyrit. Pjesa e iftarit përveç kësaj i mëson besimtarit edhe të falënderojë Krishtin mirësive. Para mendoj gjithë ditën që qen pa ngrënë, pa pirë, dhe në momentin që ti ulesh në sofër kupton që çfarë begatie, çfarë mirësie na ka dhënë Allahu dhe e shtyn njeriu të jetë sa më shumë falënderues për çka saj. Përveç kësaj iftari ka dhe këtë traditën e bukur që na bën ne të gjithëve bashk. Domethënë na bën që të gjithë të mblidhemi për një qëllim të caktuar, për një arsye të caktuar dhe sigurishton atë harmoninë dhe dashurinë midis qoftë familjarëve, qoftë besimtarëve. Si tradit normalisht iftari, duke u nisur nga shembulli i profetit Muhammed alayhis salam, është mirë të hapet me hurma arabie, që është një tradit. Pra është edhe momenti ku ndoshta gjithë familja, gjithë besimtarët në të njëjtin moment, domethënë ulen të gjithë bashkë dhe të gjithë domethënë shijojnë atë momentin, sepse para mendoj, është si një lloj shpërblimi. Ti ke punuar gjithë muajin dhe në fund me rrogën dhe kjo është shpërblimi jot. Dhe këtu ti ke agjuruar gjithë ditën dhe në fund ajo pjesë e ushqimit është një lloj shpërblimi që ti vërtet e ndjen domethënë dhe e shijon me kënaqësinë më të madhe. Cilat janë ato dhuratat karakteristike që mund t'i bëhet një besimtar në muajin e agjërimit? Duke qenë që muaji i agjërimit thamë është një muaj i shenjtë, është një muaj i bekuar, është një muaj ku ne duhet shtojmë më shumë të pjesën shpirtërore, normalisht edhe pjesa e dhuratave duhet të jetë e tillë. Për shembull, mund të fusim dhe ëmbëlsirat këtu, meqense është një muaj si feste konsiderojmë ne besimtarët musliman dhe ëmbëlsira është ajo që çohet në rast të festash, por mund të jenë edhe dhuratat shpirtërore, për shembull mund të jetë ndoshta një Kur'an, mund të jetë ndoshta edhe hurma të arabis që janë specifike të këtij muaji, mund të jetë ndoshta edhe një sexhade që është pjesa ku ne mund të falim namazin, domethënë. Gjitha këto ose tesbi, domethënë të gjitha këto mund të jenë një dhuratë shumë e bukur. Nuk ka një vlerë monetare, por ka një vlerë më shumë shpirtërore. Shpirtërore. Të gjitha këto mund të shtojnë më shumë atë bukurinë Ramazanit, se profeti Muhammed alayhis salam thotë dhuroni që të shtohet dashuria ndërmjet jush. Kjo që dhuratat janë një simbolik shumë e bukur që ndoshta ndështojnë dhe më shumë dashurinë ndërmjet njëri tjetrit. Me qenë se thamë do shihem darkën, ja tani të shikojmë dhe iftarin. Me qenë se normalisht iftari ka të pjesën e bashkimit edhe të shion më shumë bashkë, që kam dhe një të ftuar, Doloresa, shoqja ime. Zahën. Bërë. Argjërim të pranuar. Faleminderit. Kjo është sofra iftarit. Po. S'kishtë si të fillojnë ndryshe, s'mund të mungoj në sofrën e iftarit, janë hurma të arabis, sepse, si që thamë, është edhe tradit profetike. Profeti Muhammed alayhis salam gjithmonë e hapte me hurma arabie, sepse kanë dhe shumë dobi në aspektin shëndetësor. Pasta shumë rëndësishme, pas hurmave është mirë edhe të qelim edhe me ujë, dhe më thonë hapja iftarit me ujë. Se pas një lezime, më falë që të më presë, që edhe unë kam lezuar në lidhje me hurma të arabis, është edhe nga nashkencore është shumë e mirë të anisësh me hurma të arabis, sepse nuk e rëndon stomakun pas një ditë të gjatë parëgjërin, apo jo? Po, normalisht dhe më thënë, hurmat e arabis janë shumë të shëndechme, kanë kalori, kanë vitamina, kanë fibra, ashtu si që kanë dhe gjitha të frutat e thata, dhe këto dhe më thënë, kanë akoma më shumë kalori. Plus që normalisht më përpara, si dhe mos në arabi, njëshin si ato mbretri dhe më thënë e shëndetit. Ushqimi kryesori atyre ishte kjo. Dhe pikërisht hurmat e nëndësisin edhe tretje në ushqimit sa më shpejt. E detoksifikojnë edhe trupin tonë, dhe më thënë, kështu që ka njerëz zonisht shumë dobi. Prandaj, dhe profeti alayhis salam, e hapte me hurma, pinte një gotë ujë, pastaj pushonte një 10-15 minuta, që normalisht dhe këto të jepnin atë reaksionin ose të jepnin dhe atë pjesën e dobisë shëndetësore. Prandaj, më thonë, është e këshillueshme të hapet me hurma arabie. Një pjatë tjetër kryesore është edhe pjesa e supës, ose ndryshe kjo është me thjerëza e bërë, nga që janë dhe thjerëzat shumë të shëndechme dhe normalisht prandaj në thune zjodha dhe si pjatë kryesore. Këto janë, mund të quajmë poqa, po njëkosisht mund të quajmë dhe bukë ndoshta, në shqipare të shqipëruar. Brusketit, me qënë që kemi shumë, më thënë janë një pjesë e mirë, më thënë për pjesën e iftarit. Salatas mund të mungoj, për shkak të vitaminave, gjërave që përmban. Diçka tradicionale shqiptare është edhe japraku, dhe kuskusi. Kuskusi ndoshta nuk është tipike shqiptare, por është një ushqim, më thënë që është edhe ai i shishëm edhe i lezetshëm për të mos munguar në një darkë ose në një iftar.
një specifik shumë rëndësishme iftarit në fakt që doja ta kaloja është edhe pjesa e lutjes. Thot profeti Muhammed alayhiselam që një ndër lutjet më të pranuara, në të cilën nuk refuzohet, nuk ka pengesa, është lutja në të cilën bën agjërueshë para iftarit. Prandaj më thon ajo pjesa kryesore para se të hapim iftarin është shumë rëndësishme ta nisim me një lutje. Ka lutje specifike për agjërimin, por njëkohësisht mund të përdorë dhe lutjet çfarë të dëshironi ju, që ju keni nevojë që t'ju plotësohen. Kështu që po nisim me lutjen. Migena, unë falenderoj shumë për këtë intervistë dhe ju uroj juve dhe të gjithë besimtarëve një agjërim të pranuar dhe dua të pranuar. Shumë faleminderit, faleminderit juve që na bëtë edhe ne pjesë të kësaj, domethënë, sepse është shumë e rëndësishme që ndoshta për të gjithë besimtarët ndoshta përhap të kenë më shumë informacion, të shikojnë ndoshta si është një tryezë, të marrin më shumë informacione rreth pjesës së agjërimit, kështu që ju falenderojmë juve për ftesën.